Nëse shtohet pyetja te Nuhi alayhi salam, si ka pasur emrin Nuhi alayhi salam, normalisht Nuhi alayhi salam. Kjo është e njoftur. Mora më kështu që Nuhi alayhi salam në Kur'an është përmend si Nuh. Edhe në literaturë dhe në hadith është përmend me emrin Nuh. Ndërsa po ja përmendi që nëse hasni lakun libra, mos më çudit pasaj, që disa prej mufesirinëve, zbërthyesve, spjeguesve të Kur'anit, kanë thonë se Nuhi alayhi salam ka pasur emër tjetër. Emri Nuh, që kjo ka qenë veç pseudonim, ka qenë veç pseudonim, ndërsa emri lakab i thujnë, duket lakab edhe kështu i thujnë, ndërsa emrin, disa kanë thonë se ka pasur emrin Abdul Ghaffar, tjetër kanë thonë se ka pasur emrin Abdul Malik, tjetër ka pasur emrin Abdul A'la, tjetër Abdul Jabbar, tjetër ka pasur emrin Shakur. Ndërsa e kanë gjitha, mi po, esak, ma afërta, ma sigurta, osh qashtu qyshë zoti, ka thonë Kur'an Nuh, edhe pejgamberi ka thonë Nuh, edhe na qashtu, i thujnë apahin këtu, të cilat nuk kena argument.